Ndërtimi i segmentit rrugor Korçë-Gramsh ka dëmtuar varrezat e fshatit Popçisht. Sipas banorëve, 10 varre të besimit musliman dhe 27 varre që ndodhen në territorin e kishës së fshatit janë shkatëruar, duke nxjerrë në sipërfaqe eshtrat. Ata thonë se eshtrat janë shpërndarë në rrugët e fshatit nga qend dhe një pjesë e tyre kanë përfunduar në përrojen e fshatit. Të revoltuar nga kjo situatë, banorët kërkojnë ndërprerjen e punimeve dhe zhvendosjen e varrezave. Ne u thamë që fillim këtu ka varre. Vladi kisha këtu. Gjysha kisha matan, këtu kisha xhaxhan. Tash un dua estrat, ose estrat ose dua vetë përblim nga firma. Këtu janë rreth 4-5 familje që kanë të afërm, që vinë. Po estrat ku janë tani? Po, janë në Porua. Mi kanë hedhur këtu mua, kam një bashkë, vinë që mi ashtu mu përsti dhe bashkë që nuk hyret me përsi vjetë, nuk hyret dot atje. Plus të tjerat kanë ikur në Prua, ku norvegjezi na thotë që nuk do ishin plasmase këta po edhin inerte që mund mbushet që si vjet. Firma dhe pushteti vendosë si pas banorve nuk ka marrë asnjë mas, edhe pse ato janë njoftuar një vit më parë për ekzistencën e varezave. Po ne i kërkojmë e njërë, kërë prokurorit të jetoj gjithë të skandar që e po bënë në këtë fratin tonë, i bënë thire e këjministë të qojnë një grupë ekspertës nga këjministria të përgjaden që po bënë skandalozë, është totalisht mendet të këputar që do nga një blokuar dy qytetet Gramshi me Korçën, edhe të meren masa për këto vareza masive që po ndohë turë. Nuk ka ndohë vetëm, nuk në dy botërojnë nga Itleri, kemi parë për filma, se këshu nuk ka ndohë asë që kundi në fratin tonë. Pas denoncimit të banorve, prokuroria ka nisur etimet, për nga dokumentet e siguruar nga News 24, thuhet se etimet janë pushuar, pas i ligji nuk e parashikon si vepër penale. Pretendimet e banorve se në këtë zonë gjenden vare të personave me besim ortodoks, në një kohë kur ky fshat ka besim musliman, sipas prokurorisë janë supozime dhe hamendje, me qëllim që të pengojnë zhvillimin e punimeve në këtë segment rrugor.